është përkujtuar në një nga ambientet private të qytetit 73 vjetori I krijimit të minierës së kromit Bulqiz. Megjithse në kushte pandemie, duke zbatuar edhe masat anti-Covid, Bashkia Bulqiz dhe Miniera e Kromit zhvilluan një takim në përkujtim të 73 vjetorit të krijimit të minierës më të madhe të kromit, minierës sonë të Bulqizës. Në këtë takim, morën pjesë një numër I kufizuar pjesëmarrësish, si kryetari I bashkisë Lefter Alla, drejtori I minierës Mikel Demçe dhe disa veteran e punonjës të minierës. Takimin e hapi drejtoresha e arsim kulturës në bashkim Bulqiz, Lediana Gjoka. Në kuadër të kësaj feste, në primtari e parë ishte një ekspozit me piktura me pjesëmarrjen e gjithë shkollave të bashkisë Bulqiz, të cilët çdo nxënës duhet të konceptonte minierën në panelin e tij. Pas kësaj veprimtarie, jemi sot në një ceremoni simbolike të organizuar me kuadro të minierës së kromit Bulqiz, me përfaqësues nga bashkia dhe me veteran të kësaj minierë. Jemi në një situatë jashtëzakonshme dhe një situatë të tillë duhet dhe ne të përshtatemi dhe kemi qenë të kufizuar në ftesa, sepse 73 vite minierë nuk I thon pak. Më pas për pjesëmarrësit u shfaq në video projektor një dokumentar I shkurtër për historikun e minierës 73 vjeçare. Duke vijuar me aktivitetin, e mori fjalën kryetari I bashkisë Lefter Alla, I cili në fjalën e tij foli për rrugëtimin 73 vjeçar të kësaj miniere. Jan plot 73 vite që ne festojmë 18 shkurtin si një nga ditët më të rëndësishme të Bulqizës. Kjo datë shënon edhe nisjen e urbanizimit të qytetit. Një qytet që u ngrit vazhdimisht, duke u kthyer në një nga burimet më të rëndësishme të ekonomisë shqiptare dhe të mira familjeve që kanë siguruar jetesën duke punuar në minierën e kromit. Qyteti nisi me krijimin e minierës, u pasua me të gjitha institucionet e nevojshme për një jetë urbane, me shkolla, me kinema, me spitale, qendra shëndetësore, për të arritur deri në ditën e sotme, ku për rreth tij, së bashku me të gjitha njësitë administrative, mblidhen rreth 41.000 banorë. Nga 8 punëtor nga Rubiku dhe 13 nga zona e Bulqizës, që ishin 73 vite më parë, në lartësim 1.000 metrë mbi nivelin e detit, sot numrohen mbi 2.000 minatorë, të cilët sigurojnë jetën në këtë minierë. Për vite me radhë, në të kanë punuar me mirat të tjerë, ku pse jo, kanë sakrifikuar edhe nga vetja për këtë pasurit të madhe kombëtare. Gjej rastin të të shpreh respekt dhe mirënjohje ndaj qindra mira minatorve, inxhinierëve e teknikëve të minierës, të cilët ndër vite kanë dhënë kontributin e tyre në këtë minierë. Për mua është nder dhe privileq të jemi pari një qyteti, banorët e cilit kanë kontribuar aq shumë për interesat kombëtare e që sot meritojnë shumë e më shumë nga që është dhënë ndër dekada me radhë. Po ashtu është nder dhe privileq të jap kontributin tim për të drejtat e bashkëqytetarëve të mi që punojnë në minierë, si dhe të punoj për ta kthyer Bulqizën në qytetin që duam të gjithë. E konsideroj edhe një herë nder dhe privileq të drejtoj bashkinë Bulqizë në një nga momentet ku shënohen shëndrime të rëndësishme, siç është afrimi I saj me kryeqytetin nëpërmjet rrugës së Arbrit. E shumë të tjera. Mirë njohje dhe respekt ndaj gjithë bashkëqytetarëve të mi, të cilët edhe sot e kësaj dite vazhdojnë të japin kuptim kësaj pasurie të madhe kombëtare. Më pas e mori fjalën për të përshëndetur drejtori I minierës Mikel Demçe, I cili falenderoi të gjithë familjet bulqizake si kontribuese në ndërtimin dhe furnizimin e minierës dhe të qytetit të Bulqizës. Duke vijuar mëtej, ajo ndalë në investimet që ka bërë Alprom për shtimin e vendeve të punës, rritjen e sigurisë së minatorve në punë dhe perspektivat për të ardhmen. Falenderoj Bashkinë e Bulqizës, një partner I rëndësishëm të vendeve për minierën e krom, e cila organizon evente të tilla, të cilat vendin duke ashtu siç e meritojnë kolegët tanë minatorë. Më lejoni të bëjmë dje se që kur Alprom mori menaxhimin e zgjidhjes së krimit të Bulqizës, investimet
kanë qenë të kundërshme dhe rritja e vendeve të punës gjithashtu. Nuk po përmend investimet zë për zë të cilat patjetër kanë qenë madhore dhe shumica këtu jo vetëm që kanë dieni, por edhe i prek çdo ditë. Lejoni vetëm t'ju bëjmë dije për investimet në fushën e sigurisë, të cilat dy vitet e fundit, apo edhe më gjerë, kanë kaluar mbërën e 2 milion dolarve. Njëra e kromit e Bulqizës vej në plan të parë sigurive e jetës të saminatorve dhe të punojnë zvetësaj. Kina vitë 2013, numri aksidenteve shërbëndjeshë. Gjdo ditë bëjmë 3 dhe në 4 inspektive në qdo sektor të minieres, në zbatim të plot të regulore së sigurimi teknik. 90% e proceseve të punës sot janë të mekanizuara duke e gjurë këshu kramën e punës, me fjallën në të fundit të teknologjisë dhe të mekanizimit. Investimet madhore në kuadrin e sistemit dhe ventilimit të minieres e bëjnë minieren sot një vend më të sigur të pune dhe me një perspektiv të sigur për tafën. Së fundemi, ju bëjmë e dije se në vazhdim, brenda vitit 2021 do të filloj hapja e vendbunimit që ambuat, i cili brenda 4 vite do të siguroj 200 vende të reja të pune për minatorët e Bulqizës. Mirë njohje, falenderim dhe respekt për të gjithë brezat të cilët kanë kontribuar e sakrifikuar në zhvillimin dhe ekzistencën e kësaj miniere. Ju falenderoj dhe gëzuar festën e miniere. Më pas përshëndetu në këtë ceremoni edhe inxhinieri Jeshar Gjoka dhe veterani Ferit Sinani. Si ka qenë miniere Bulqizës, në një pjesë mbajmën shumë mirë. Unë si bi minatorit, kujtoj në galerinë dy sëni, kur dilte babai ishte 5 vjeç, e priti për galerinë aty. Pasaj u hapë pusjen një, që ishtë në horizont në 420 dhe një jarë. E vazhdoj për njërë dhe e sot të të pushtet që i përmeni drejtori së është në vojët i themit. Një kujtoj në fshëtarë të tu, që ajqe për shtiri ka që në fushë avaj gvarit të tu, vine 2 minatorë duke hi, nga me njëra më tërë dytë njëra në borë, nëse kujtojt, dhe të digjë dhe kujtoj në shaj që fështi ka që Bulqize. Sot punëtori, edhe nga lagjere e të shko me autobus. Do të kujtoj që minjerën kryu në 28-ën, me minatorë nga Robirë si që përmendo. Në 52-sh në kryu ekspedita geologike, në varsin dhe mora geologike Rubik. Në 57-ën, në kryu dhe mora geologike Bulqizë, që mbulojnë gjithë të kërkime gjologjike që mbulojnë minjerën e kromit. Në shërbim të minjerës, ju kujtoj që e kanë qenë në të ndërmore tjera funksion nësa. Ka qenë ndërmore gjologjike, ka qenë ndërti minjera, ka qenë ndërmore e furnizim punëtorëve që ki pasona në FB-ja, e tjera. Kë minjerë ka shumë histori, ka shumë të rrenë, po unë po them një gjë që nga 2013, pa marrë që se përmen një drejtori, minjerë filloj të marrë frymë në hapjën e fusit. Nëm, që atë rëzëva që pas bëllu gjologjia, ka shveqëvizohet. Lajmë mirë që sa drejtori për vendërim në qasë bullit, kjo i jep frymëmarje minjerës, edhe Bulqizës. Do ishte mirë, në ndimi imë është, kësaj minjerë t'i vejmë një emër. Propozimi imë do ishte që nëse pushtetet lokale nuk utisin kompetencat, t'i veqim emrin minjerë kromit, Bujarë Pata Bulqizë. Se kush ka qenë Bujarë Pata, se shëndim ka dhënë, të më të shpjegën edhe të që ka Fatih Coni, për një gjithë e vjetërës. Ju rëj, drejtuzet minjerës, minatorëve, pun të marë, të hesa shusë në artërës. E fanë në një. Në minjerë Bulqizës ka filloj në 1928-ën. Dhe është një ndërë minjerët më të vjetët të rubrikës, në minjerë kanë punu me mira punëtorë. Ku ka djerë me mira të në latë kromin. Dhe është po kjo pasuri në toksore që nësodhe dhe në ektur Bulqizë. Jo vëtëm ne, por për të morë kromin nga Bulqiza kanë punu edhe italionët. Në vitin 1922, 55 është bëjnuh për djerë italionët nga minjera. Përne, duhet që historiun e minjerës të pasurim edhe me brezat të ashur. Në fund të pranishmit të ndoqën edhe ekspozitën e hapur me punimet e nxënësve të shkollave të rrethit, me titull Minjera në penelin e një nxënësi.